Hona? Është më shumë te periudha kohore, se ti ishe këta njerëz në emisione publike, si shiqus, janë shumë apartiak, janë shumë njerëz që në një mos, gjithashtu se disa njerëz që paderojnë për parti specifike, ata pikpamit të ty në i kanë shprej shumë aheret dhe shumë ditë se ka po anojnë. Po, I think është revolta pëse po dalin në për një kod gjatë, po ekspozohen dhe po dalin si analista, po dalin si njerëz që jonë të janë bajt krahu një populatës. Dhe për një moment ti po vinë zgjedit edhe dhe qysh po delë si si një ambicje politike personale rrëdhë që përdojmë në arritë. Që e ki pas, prapa, i bjen që ka qenë e fshehur si ambicje dhe e kishë frydzu. Po, edhe kishë frydzu një moment, nuk po thëmë që është ketë, se ambicje politike është në regullë me pasë, dhe na kemi nevoj për kuadra treja në për parti politike, mirë po, periuda kohore, shumë po i iriton përgjithsi njerës që po ankuhon për tërë. Dhe në varën cilin e parti po aderon, linqimet vinë shumë ma shumë rëth për momentin aderimi i Armendit, ka qeni mirë pritun prej një spektri ma gjantë njerëzë, për shkak që ai që një kone për debate, për kra shumë vëtë vendosin, edhe vrejhet që ka pas një anim andej. Mirë po, gjithashtu kërim dëgju debatë të rëth kur aderimit të Fatonit Abdullahut në PDK, nuk u me prit një të mënyrë. Për më do këtë që shumë varet prej cilës parti për momentin bateron, në atë njërë ti ma shumë po linqosh apo lavdohësh, që nuk është e drejtë. Unë e bestoj që me aderu dy ofë para zgjedhjeve, gjithmon duket si interes ma shumë personal, se sa që duket që ti pëtë me kontribut. Fatë kitësisht. Unë e bestoj që këta njerëz jënë shumë dishën, jënë shumë të mirë në përfush atyne, ndërsa dhe kanë me arritë shumë që ka me fitu edhe vota dhe me kontribu shumë. Vetëm është që kjo periuda kohore që është pëse jo ma heret, pëse jo 6 mujë ma heret, pëse jo 1 vjetë ma heret, kontributit ka mujtë me qenë shumë ma efektiv. Me adëru 1 vjetë ma heret i bjenë mi mri 2 par zgjede. Na kemi zgjede shpesht, të më thonë është na këtë përshak që kemi zgjede që ka shpesht, është nështë ta dhe përshak që kemi qdo 2 vjetë, nuk kemi asë qeveri që zgjatë 4 vite, për atë ashtu dhe nështë ta periuda kohore s'ka më rëndësi, për foli prej një personit që i përcil këtë debate, e përcil këtë spektr populatës, dhe une zona kër ishë që po involvuarmi, po nëse nuk po fitojnë, ma nej, kër po këthehen në shëqni civilja, po këthehen në përjetes, po shumë shtirë po mja filunin, gjo shumë njerës që panuaj, bashkëpunaj me ta, që kër i kanë hubë zgjedhje dhe janë rikëthu në jetë. Jetë, një jetë.